Jo, hongë, që kërë se latë këtë kontë me uj. Ku me gjithë, ala në vodonë. Halo? O Alet, ku je? U shpe? E ti ku je? O në vece, në vece. Në vece? Ej, mu shmani shish uje, bima në vece se pikën se pas kanë lion. Që atë kam jetë në fyta? A, budolla, budolla. Budolla, të budolla.